për të qëndruar sërish tek spitali infektiv, sa është mosha mesatare atyre që janë të hospitalizuar aktualisht? Kjo është një dhënë që në këtë moment nuk e kam në dispozicion, sepse janë të dhëna dhe të vetë të spitaleve që nuk i kemi në dispozicion, por kjo është fakti i vizitave dhe i personave që... Me sa kemi bërë analizën, më shumë kjo ishte tipike e fëmijëve të vegjël dhe e moshave të treta, gjithë cilat e dim shumë mirë që janë fëmijët zakonisht janë ato më të pambrojturit në faktin e dhe të mbrojtjes, kanë vetëm mbrojtje natyrale ata që kanë kaluar sëmundjen, ndërsa duke qenë që nuk janë të vaksinuar, janë më të rrezikuar që të preken nga sëmundja, po jo të rrezikojnë jetën, këto janë se për fatin e mirë, gjatë ditë pandemisë nuk pati evente të tilla, kështu që si mund të thuash është një imunizim natyral shumë më i shpejt në këtë moment prania e këtij virusi për arsye që thamë të përhapjes dhe të përfatin e mirë të virulencës më të ulët dhe të shkaktimit të sëmundjeve në një grad më të ulët se sa variantet e mbarshme. Edhe përqindja, nëse ishte 80% e të infektuarve në fillim ishin asimptomatik, në këtë moment përqindja e të infektuarve është më e lartë, pra që janë asimptomatik 90% ose mbi 90% atyre që janë të infektuar, por nuk shfaqin fare sëmundjen.